Miqtë e mi, tashmë kemi mbritur në hapësirën mjeku për ju. Besoj jeni mësuar me këtë hapësirë që e kemi të përditshme, por që sigurisht mjekët specialitetet dhe problematikat ndryshojnë nga njëra ditë në tjetrën. Sot do të përqendrohemi në diçka që vërtet është me shumë interes për sa i përket aspektit edhe shëndetësor, por edhe estetik. Do të flasim pak për deformacionet estetike të hundës. Unë do të prezantoj me njërë doktorin i cili na rikthehet këtu në rezidi edhe sërish, është mjeku otorinolaringolog, zoti Xhevair Hoxhallari. Faleminderit që jeni këtu. Ju kërkojmë dje si keni lënë pacientët në pritje, por gjithashtu dhe ju falenderojmë sepse në këtë shërbim publik që japim ndihmojmë dhe shumë pacientë të tjerë, të cilët na ndjekin dhe mund të mësojnë nga ato që ne themi apo jo. Jo më kot kemi zgjedhur këtë punën estetike sepse kur flasim për hundën, është ana shëndetësore, por është dhe një problem shumë i madh që kur shihesh në pasqyrë, mund të shikosh dhe gjëra që nuk shkojnë apo jo. Po, shumë vërtet. Hunda përveç një funksioni të rëndësishëm fiziologjik që ka, për cilin kemi folur dhe në emisionin e kaluar, ka dhe një funksion jashtëzakonisht të rëndësishëm estetik. Duke qenë se vendoset në mes të fytyrës, ka, si të thuash, ka një dalje nga fytyra, ka një çrregullim të relievit, si të thuash, të fytyrës, ajo ka dhe një rol të rëndësishëm estetik. Dhe kjo është më re shumë shekuj më parë. Bile mund të them që Leonardo da Vinci ka qenë një nga njerëzit i cili ka përshkruar plot raporte estetike të hundës me fytyrën apo thjesht të hundës të tipare. Distancat e tipare. Kështu që është, domethënë, raporti estetik është vërtet estetik në kuptimin është një gjë qefi e parë kështu nga jashtë, por në fakt për shumë njerëz përbën një problem kështu të madh psikologjik, domethënë. Çrregullimi fare pa lidhje dhe me anën tjetër. Sigurisht, domethënë. Çrregullimet estetike të hundës të shumë njerëz shkaktojnë defektet personalitetit. Njerëzit duken inferior, ata që kanë një defekt në hundi duket vetja inferior, ju duket sikur gjithë të tjerët e shikojnë te hunda, e kanë mendjen te ky defekt dhe ndihen të nëlesuar në kuptimin. Po dhe krijohet një vështirësi në jetesën e përditshme të këtyre personave apo jo? Sigurisht, duke qenë se ka deformime pastaj të personalitetit, ka defekte të sjelljes, të mënyrës reagimit, të ka plot mungesë komunikimi. Po, që ju i hasni besoj çdo ditë. Patjetër. Pacientët tuaj. Kështu që kur ka defekte të tilla është mirë që të bëhet një korrigjim i defektit dhe në këtë periudhë, domethënë, shumë vite më parë, po tek ne ndoshta ka qenë shumë e kufizuar, tani është një mundësit janë gjitha që këto defekte të korrigjohen. Dhe në fakt flitet shumë dhe sigurisht që edhe vetë ne jemi hasur me shumë raste që tashmë është kthyer në një operacion jo të rëndësisë së veçantë, le të themi për sa i përket problemeve që mund të shkaktoj. Mund të bëhet shpesh dhe diçka që mund të jetë rutinë për ju mjekët apo jo. Sigurisht, tashmë operacionet estetike të hundës, rinoplastika që po, rinoplastika po. Është një operacion rutinë që bëhet në shumë klinika, që bëhet nga shumë mjek. Mjek shqiptar dhe tuaj tashmë në Shqipëri. Dhe është një operacion rutinë. Është një operacion i cili ka sigurisht ndërlikimet e veta, pasojat e veta, çrregullimet që mund të vinë si çdo operacion. Mund të themi diçka që të keni informacion njerëzit se ç'ndodh në këtë pjesë. Po, do të disha thosha atë par kush është shkaku i çrregullimit estetike, po. Nga se mund të shkaktojnë vinë këto defekte estetike. Në radhë të parë, pjesa më të madhe e rasteve është genetike. E trashëgueshme. Pra, e trashëgueshme. Pra një prind i cili ka një hund të deformuar, po e quaj, mund t'ia trashëgoj fare mirë fëmijëve të tij. Po. Dhe këto janë shkaqet më shpeshta. Pastaj ka plot shkaqe tjera të cilat vijnë për shkak të traumave. Duke qenë se hunda është në pozicion ballor të fytyrës. Është pjesa më e ngritur e relievit. Është pjesa më e ngritur. Ajo është edhe predispozuar edhe nga traumat shumë më shumë se pjesët e tjera të fytyrës. Goditja, aksidentet. Kështu që nga goditjet, aksidentet janë një shkak i rëndësishëm. Shpeshherë goditjet mund të jenë edhe të vogla, mund të ndodhin që në moshë fëminore, dhe ato pastaj duke u rritur shkaktojnë çrregullime të rritjes kockave dhe japin edhe deformime, që mund të jenë edhe deformime të brendshme, që çrregullojnë pra formarin, edhe pjesën e sipërme të piramidës hundës, domethënë. Dhe në përgjithësi këto shkojnë bashkë. Domethënë në shumicën e rasteve çrregullimet estetike shoqërohen edhe me çrregullime funksionale të hundës, pa çrregullime deformime të kockës brenda hundës, të perdes së hundës, që mund të quhet ndryshe, e cila çon në çrregullim të frymarrjes. Dhe pastaj njerëzit janë të detyruar që ta bëjnë operacionin për shkak të çrregullimeve të frymarrjes. Dhe në shumë raste, me që bëhet ky operacion për funksion për shëndetin e organizmit, domethënë, bëhet edhe një përmirësim estetik, e cila të bëjë në të njëjtën kohë
Atë ismuri përfiton edhe funksionin e hundës, po përfiton edhe një rregullim të pamjes apo të heqjes së defektit. Bëhet një ekuilibrim nga ana e mjekut, le të themi, kur ndërhyrja estetike nuk prek anën shëndetësore, ose kur i jepet prioritet më tepër anës shëndetësore, duke lënë në si fazë sekondare pjesën e pamjes. Pa diskutim, do të thënë anës. Sepse neve të bëjmë një hundë të bukur, po pa prekur pjesën tjetër. Pa diskutim. Ose kush është më e nevojshme? Pa diskutim. Kjo është pjesë e operacionit pasaj që mjeku duhet ta ndajë. Do të thënë, në radhë parë është funksioni. Duhet siguruar frymëmarrja me hundë që njeriu të ketë një shëndet të mirë, të ketë një jetë normale. Dhe kjo është e para. Pastaj pjesa estetike është pjesë e dëshirave, e qefit, e kjo është pak më sekondare. Është sekondare, pa diskutim, do të thënë. Dhe ajo është jo çdo çrregullim estetik mund të rregullohet, dhe kur defekti estetik është në pozicion të tillë që prek funksionin, atëherë ne sigurisht që preferojmë mos ta rregullojmë këtë. Do të preferojmë të lëmë një defekt vogël estetik, por ama mos prishet frymëmarrja. Kjo është primare. Në rast, le të themi si në rast konkret. Po për shembull, ka disa deformime që mund të jenë te flegrat e hundës, për shembull. Po e quajmë. Flegrat e pjesës ansore. Te pjesa ansore. Ka çrregullime të tilla që të cilën po ta rregullosh, mund të ngushtosh flegrën e hundës, mund të ngushtosh hapësirën e hundës, mund të prishësh një lloj valvule që ne e quajmë valvul respiratore, e cila prish funksionin. Funksionin frymarrës. Dhe mund të rregullosh anën estetike dhe ismuri të marrë frymë. Kështu që kjo pjesë nuk na duhet. Kjo pjesë nuk, dhe në këtë shpeshherë pacientit i themi që kjo nuk mund bëhet për këtë arsye. Dhe sigurisht që pacienti bie dakord sepse në radhë të parë duhet funksioni dhe pastaj ana estetike. Operacionet gjithsesi kanë një moshë të caktuar kur mund të bëhet. Jo çdo njeri, jo në çdo moshë mund të bëhet operacioni estetik. Kur mund të kryhet dhe kur nuk mund të kryhet? Përgjithsisht preferohet që operacionet estetike të kryhen kur mbaron mosha e rritjes, ose më saktë kur mbaron mosha e vrushme e rritjes. Dhe zakonisht mosha më e përshtatshme do ishte mosha mbi 18 vjeç, ndoshta 18 vjeç për femrat, dhe mbi këtë moshë, dhe për meshkujt ndoshta mbi 19 apo mbi 20 vjeç, sepse ka një diferencë rritje në femrat përgjithsisht kanë. Zhvillimin, po. Ka gjithsesi teori të ndryshme, mjek të ndryshëm që e bëjnë dhe këtë më herët. Kur është e nevojshme të kryhet? Ka raste, ka përjashtime në këtë që thatë ju? Ka përjashtime në rastet kur defekti estetik shoqërohet me një defekt të rëndësishëm të frymëmarrjes, pa kur ka dhe deformime të perdes hundës, atëherë ismuri mund të hyjë në moshë më të vogël. Mund të bëhet edhe defekti estetik, por duke marrë parasysh një rrezik që defekti estetik mund të përsëritet. Për shkakun se fëmia rritet, duke u rritur, kocka rritet, hunda rritet bashkë me organizmin. Po sigurisht. Kështu që rritet kocka dhe mund të dalin një deformim më pas, i cili sigurisht rikorrigjohet me një ndryrje të dytë. Nuk është se është pa korrigjuar. Po në momentin që është e nevojshme dhe ndoshta ka të bëjë me atë funksionin shëndetësor, atëherë. Po, në momentet kur ismuri nuk ka, po e quajmë ismurin, jo çdo defekt estetik, kur nuk ka vështirësi në frymëmarrje, atëherë nuk ka kuptim që kjo të bëhet në moshë të hershme, sepse merr dhe një risk të caktuar që është thjesht për shkak të moshës. Do ishte mirë që të prishet mosha të paktën 18 vjeç për femrat, edhe 19 vjeç për meshkujt që të bëhen operacionet estetike. Dhe mbas asaj mund bëhen pastaj. Ndoshta edhe deri në 50 vjeç është një gjë e zakonshme ku mund bëhen. Megjithëse në kohën e sotme shumë koncepte kanë ndryshuar, sepse janë thyer shumë tabu. Edhe 80 vjeç mund të bëhet një operacion plastik për dikë, mund të heqë rrudhat, mund të bëjë edhe këtë, edhe në mosha. Mjafton dëshira dhe mundësia, pra nuk ka, le të themi, gjëra të palejueshme, pa diskutim që mund të bëhen në kombinim me njëra tjetër. Si kanë evoluar teknikat e bërjes operacioneve të hundës? Si kanë nisur dhe si janë sot? Sigurisht operacionet e hundës kanë, mund të them, një teknikë të caktuar, ose brenda kësaj teknike të përgjithshme, po themi, kanë gjëra të vogla që ndryshojnë. Po në përgjithësi, operacioni hundës është nga ato operacione i cili nuk ka ndryshuar me zhvillimin e teknologjisë. Pra, është operacion i cili varet nga dora e kirurgut në radhë të parë, nuk varet nga instrumentat, nga mjetet, ose metodat e ndryshme. Metodat e ndryshme, absolutisht, varet më shumë nga dora e mjekut. Dhe mjek të ndryshëm përdorin dhe diferencat vogla në metoda, po gjithsesi është një metodë. Mjafton që të kjenë disa dalta, disa gëshër, një qekic, edhe një anestezi e mirë, e cila mund tjetë anestezi generale ose mund tjetë lokale.
Pse mund të kryhet edhe me anestezi lokale? Mund të kryhet edhe me anestezi lokale. Varet nga ndryshimi. Varet nga, domethënë, varet nga personi te i cili bëhet, varet nga durimit gjithsecilit apo mënyra se si e merr gjendja emocionale gjithsecilit. Gjithsesi mirë do ishte anestezi generale, por edhe me lokale jo se nuk bëhet. Mesmoj ndjen diçka, po jo se është e padurshme, domethënë. Varet pastaj nga personi. Në Shqipëri ka shumë vite që kryhet si ndërhyrje? Në Shqipëri këto operacione kanë filluar ndoshta që në vitet 80 si operacione, po kanë qenë tralla, kanë qenë operacione që bëheshin kur kishte çrregullime të funksionit, shumë më pak nga ana estetike. Shikoj ana shëndetësore më tepër. Ana shëndetësore radh par, pastaj kanë ardhur gradualisht duke u shtuar. Dhe në kohën e sotme ka plot operacione që bëhen vetëm për shkak të defektit estetik, jo për shkak të funksionit. Po thash, në shumicën e rasteve këto shkojnë bashkë. Edhe një dikush që nuk di që ka çrregullim të funksionit, kur vjen thjesht për anën estetike, kur e shikon, thua që ka edhe një defekt. Sigurisht bëhet një ekzaminim i plot bëhet një para pa diskutim, bëhet para se të vendoset. Para se të vendoset duhen bërë disa gjëra, me thënë drejtë. Në këto janë të nevojshme, të detyrueshme besoj. Pa diskutim. Dhe mjekët që e bëjnë këtë në përgjithësi duhet të kenë shumë kujdes me pacientin. Sepse siç ka shumë pacientë të cilët janë të arsyeshëm, që kërkojnë gjëra të arsyeshme, kërkojnë rregullimin e defekteve që janë të arsyeshme dhe normale. Korrigjime aty. Ka edhe të tjerë që janë shumë emocional, janë shumë të prirur të rregullojnë dhe gjëra tepër të vogla ose duan atë shkopin magjik. Duan gjëra, po. Dhe këto pastaj mjeku duhet të ketë shumë kujdes në mënyrë në ekzaminimin e pacientit. Ka të bëjë me këtë anë psikologjike që tha aty në fillim. Pa diskutim. Dhe janë operacione të cilat shkaktojnë një traumë të vërtetë tek pacienti kur nuk dalin ashtu si ata e mendojnë. Po. Gjë e parë që bëjun fjala vjen kur dikush vjen. Konkretisht. I them çfarë të pëlqen te unda jote. Sepse defekti mund të jetë perceptuar ndryshe nga pacienti dhe ndryshe nga mjeku. Për mua defekti mund të jetë diku dhe pacienti kërkon tjetër gjë. Duhet të jesh në një mendje. Duhet të jesh në një mendje. Dhe kjo është gjëja e parë. Sepse mbash operacionit vërtet ka një nëse i smuri është i traumatizuar për shkak të defektit, mbas operacionit mund të super traumatizohet nga rezultati. Kështu që ka shumë rëndësi të bjet në një konsensus midis asaj që kërkon pacienti dhe asaj që ofron mjeku, domethënë, ose asaj që është normale të bëhet apo arsyeshme të bëhet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme radhë parë. Dhe pastaj pjesët e tjera janë gjëra që janë të rregullueshme, them unë, domethënë janë të korrigjueshme, gjithë marrëdhënia tjetër apo rezultati që del. Në përgjithësi, si çdo operacion, edhe operacionet estetike të ungës kanë atë pjesën e tyre të errët, po e quajmë, ose pjesën e tyre të rrezikshme apo ndërkohë që ne flasim, kemi edhe pamje konkrete të një zonje ose zonjushe, si ka qenë përpara ndërhyrjes dhe si është korrigjuar hunda e saj. Operacionet të cilat janë kryer nga unë, domethënë dhe është rezultati para dhe pas operacionit. Konkret. Domethënë gjithsesi thash, jo çdo çdo pacient i cili bën një operacion e ka 100% sigurt që nga ajo del mirë. Korrigjon çdo gjë dhe del 100% i kënaqur, pritshmëria. Sigurisht që në shumicën e rasteve kjo ndodh. Domethënë pacienti operohet e kënaqet me atë dhe mjeku kënaqet me atë që bën. Me rezultatin. Po shpeshherë ka plot gjëra që nuk varen nga mjeku. Ka plot ndërlikime siç ka ndërlikime çdo operacion, për shembull. Sot edhe profesorat më të mëdhenj, estetistët më të mëdhenj, kemi edhe foto të tjera gjatë përshkruajnë çrregullime ose nevojë për rindërhyrje në një përqindje jo të vogël të rasteve, të cilat shkojnë në studime të ndryshme shkojnë nga 5 deri në 15 apo 20%. Po. Pra, këto janë korrigjime, le të themi që janë duke mos e humbur atë naturalitetin, le të themi. Pa diskutim. Pa teprime. Pa teprim. Shumë e vërtetë. Do dhe këtë desha të theksoj që në një operacion të estetik të hundës, domethënë, synimi është i çet defekti. Dhe gjithë estetistët sot, gjithë mjekët që bëjnë këto plastikën e hundës, gjithë plasticienët, synojnë sot të heqin defektin, duke ruajtur një hundë normale, një hundë natyrale që shkon me fytyrën që ka person. Duke mos prishur naturalitetin. Duke mos heqin defektin. Dhe ti ke një hundën tënde, por pa defektin. Të korrigjuar. Kemi një telefonat, doktor, në studio. Alo, përshëndetje? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mund ta uli pak zërin e televizorit? Po. Pa, faleminderit. Atëherë, faleminderit që po telefononi. Mund të na thoni cili është shqetësimi juaj? Faleminderit që për televizionin. Faleminderit. Dhe atë kontaktoj me doktorin. Unë kam frymorrë të hund, e kam shumë të fshirë.
10 vjetë, për shumë, kësha mund të baja, mund të baja për ima, po... Nuk e dhja, nuk ishit shumë i qartë. Nuk e kuptova. Nuk e kuptuam dhe njerë mund të në thoni shqetësimin tuaj. Shqetëborin, dhe ahullat, jam i blokuar. A, për blokim të frimaris, frimaris me hund? Po. Po. A mund të ndërhyet, apo jo? Keni kohë që vuani nga kjo gjë? Ka, 2 vjet. Faleminderit. Ismuj duhet ekzaminuar për të parë kush është shkaku i blokimit frymarrjes. Sigurisht cili do të qofë shkaku, mendoj që është gjë që riparohet, që mund të korrigjohet. Në fakt edhe kur flasim për këto distanca 2 vjet, për shembull, të kesh një shqetësim, blokim në frymarrje, shpeshherë dhe neglizhenca për lënë një kohë të gjatë, problemi mund të agravohet. Po, mund të agravohet pastaj. Se për shembull, njëri nga shkaqet e këtij blokimi mund të jetë riniti alergjik për cilin kemi folur në kaluar. Dhe riniti alergjik mund të krijojë polipe në hund, po mund të krijojë mish të huaj në hund. Po. Dhe ky është një çrregullim, si të thuash, i cili mund të mos ndodhte nëse pacienti mjekohej që në fillim. Do kishte ardhur shëherë. Pra, nëse mjekohej që në fillim, me mjekime mund të arrijë që të mos formohen polipet dhe ai të ishte më i qetë. Në fazën që ato formohen, pastaj mund të ketë nevojë për ndërhyrje, po edhe kjo është një gjë e riparueshme. Sigurisht që operohet edhe. Nuk duhet të trëmben. Nuk duhet të trëmben. Pa diskutim, domethënë janë gjëra që po. Ishim duke biseduar për naturalitetin e ndërhyrjes. Pra, të kemi përsëri hundën tonë pa prishur strukturën natyrale të saj, pra duke hequr vetëm defektin. Vetëm. Është gjithmonë e mundur kjo, është gjithmonë e realizueshme? Përgjithsisht është e mundur. Përgjithsisht është e realizueshme. Varet nga mënyra se si e shikon mjeku ose varet edhe nga ajo që kërkon pacienti, po përgjithsisht është e mundur. Defektet janë të tilla të cilat riparohen në shumicën e rasteve. Tash heqim ato raste të cilat prishin funksionin e hundës. Pastaj ka plot dëshira, ka plot pacient, për shembull, që mua më vijnë me një revistë, me një hund të parë në një revistë nga një model, si kjo. Dhe unë e dua hundu si kjo. Si filleni me raste të tilla? Në fakt, raste të tilla duhen marrë shumë seriozisht, me thënë drejtën, edhe për atë reagim që duhet presish pas operacionit nga pacienti. Dhe unë për vete i marrë seriozisht, sepse reagimi pacientit për një ndëryrje të tilë që nuk e knaqë është vërtet i e vrushëm, si të thuash, apo është negativ, kështu që duhet të sqarohesh që përpara. Sepse mund të bësh një hund shumë të bukur, mund të shikosh një hund shumë të bukur në revistë dhe e vendosur në një fytyrë diku, mund të duket një gjë fallse dhe mund absolutisht nuk i shkon, nuk i shkon fare në pareve të fytyrës, po. Kështu që këto janë gjëra që i shpjegojnë pacientit, i thuhet dhe zakonisht ka plot gjëra në mënyra se si shpjegohet është e ndryshme për mjek të ndryshëm më shumë. Ka plot programe në kompjuter, të cilat e merë fotografinë e pacientit dhe fut e përpunon dhe i thua që hunda jote mund të bëhet në këtë formë apo në atë formë. Po edhe kjo është një gjë që shumë mjek... A e bën dot mjeku atë që bën kompjuteri? E para kjo dhe e dyta, reagimi organizmit është ndryshe. Ti mund të bësh një gjë si në kompjuter dhe mbas një muaj apo mbas tre muajsh mos ta kesh më atë gjë, sepse vetë hunda ka një sër ligamentesh, një sër muskujsh të vegjël dhe reagon. Ti nga një ndryrje që i bën, reagon plot muskuj, ligamente, triqet një fragment kockor, triqet nga ana tjetër dhe ti të krijon në një çrregullim i cili mund të jetë i paparashikuar. Është i paparashikuar për mjekun dhe varet nga organizmi. Pa. Gjërat të këtij lloji janë të mundura gjë. Kemi edhe një telefonat tjetër. Pa. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Mund na thoni shqetësimin tuaj? Po, unë kam një vajzë, disa më fal me doktorin. Kam një vajzë 15 vjeçe. Po. Mi po i rin hundët e zonas. Edhe kur e kam vizituam, kanë thënë që kockën e hundës e ka të shtrëmbër. Tani kur mund të operohet ajo? Për shkak të çfarë moshe? Po. Faleminderit. Kjo është, po. Një shqetësim konkret. Një shqetësim konkret, pa diskutim, edhe nëna ka shumë të drejtë. Përgjithsisht, na thash, te femrat në përgjithësi këto operacione mund të bëhen edhe të 16 vjeç. Por ka raste kur çrregullimi i deformimit të kockës hundës, siç thot nëna në këtë rast, kur deformimi është i madh dhe kur vajza ka çrregullime me veshët, ka çrregullime në jetën e përditshme, jo vetëm vështirësi, po ka edhe ndërlikime për shkak të kësaj. Ka disa lloj smundje të veshit të mesëm që shkaktohen për shkak të bllokimit të hundës. Ka infeksione të fytit që ndodhin shpesh për shkak të bllokimit të frymarrjes, ka sinozite që ndodhin shpesh për shkak të bllokimit të frymarrjes. Kur ndërliktimet të këtij lloji janë të shpeshta, operacioni mund të bëhet edhe që në këtë moshë, edhe që 15 vjeç, edhe më herët ndoshta. Por me ka përjashtime, po. Me një risk të vogël, më pas që edhe mund të krijohet një farë deformimi me rritjen e moshës. Në moshën 15 vjeç te një vajzë nuk besoj se krijohet më. Po.
Por gjithsesi ka një përqindje të vogël që vlen për të parë. Nuk mund ta thuash me siguri domun. Ndërsa mbas 16-17 vjeçësh kjo punë bëhet me siguri të plot, ajo kocka korrigjohet edhe nuk ka më asnjë lloj ndërlikimi dhe asnjë gjë shtesë. Doktor, me gjithë këshillat që dham sot, na i kemi minuta shumë shpejt sipa e kuptuar, por besoj që me këtë pjesë që sqaruam do të kemi ndihmuar shumë njerëz dhe do të kemi hapur sy të shumë personave të cilët ndoshta kishin pak pika të errta. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit që ishit këtu. Miqtë mirë, dhe unë ju falenderoj dhe ju përshëndes nga Reze Dielli dhe ju falenderoj që qëndruat në këtë hapësirë dhe në të gjitha hapësirat tona që ju ofruam në ditën e sotme. Ju përshëndes, do të shihemi përsëri nesër në orën 8:30. Mirupafshim.